Ojoj, halal. Edhe mesajin tënë po kërkoja, sëpse më humbi. Jo, 2 mjerë është komplet kurimi, dhe hoxha është si pasunit, dhe më thënë kuron me e jetë kuranore, këpëton me doa profetike, këshu që pa me rak, është namazli, është shumë fetar, mos e ki me rak farë, po tishtë diçka ndryshe, nuk dhe të sugjeroja, këshu që mos e ki me rak. Shumë faleminderit për besimin që ke takun, por se edhe unë nuk dua që të zhgënjeja se si, ose të bëjt diçka që hidhëron Zotin. Dhe më thënë, po mundohem gjithmonë që të bëjt gjëra që knaqen Zotin dhe fitoj xhenetin, dhe nuk dua që të fitoj hidhërimin e Zotit. Po të çoj formularin edhe ma plotësoj që të lidh që sonte, inshallah.